Tani, ideja është, në një moment të tillë, për Kosovën, me Clinton që do vit të jap një mesaj nga Tirana dhe jo nga Prishtina, me Radio në Europa e Lirë që kishte një intervist të zëdhënsit të Departament Amerikan të shtetit i cili thoshte Kurti nuk u koordinua me ne për vendimin e shpalljes së dy grupeve organizata terroriste. A mundet të themi se jemi në pikën që ndërkombëtarët nuk kanë asnjë problem me Kosovën, por problemi vetëm është politika e Kurtit? Nuk mund të kenë probleme me Kosovën për disa arsye. E para sepse shqiptarët mbeten sërish të kombi më pro-amerikan në Ballkan. Por fatkeqësisht nuk kemi elitën politike pro-amerikane. Ne jemi 10 milion shqiptar pro-amerikan, po kemi 10 politikan anti-amerikan në Tiranë, Shkup dhe Prishtinë. Dhe unë ka në çdo takim që kam bërë me diplomatët amerikan, jam munduar t'ja theksoj që mos flenë në pupla në idenë që ka një popull amerikan, sepse regjimet politike një popull pro mund t'a kthejnë në kundra. Dhe gjithmoni ka marrë eksperiencën e kohës komunizmit, kur një popull pro-amerikan, por nga një regjim politik tërësisht anti-përëndimor, filloj të ishte anti-amerikan. Dhe ne kemi pas periudha të ndryshme, po kështu ka qenë situata e grupimit Berishës, të cilët nga mjesin darkë vjelin vrerë kundër Washingtonit dhe regjimit amerikan. Dhe kjo po ndodh edhe sot në Prishtinë. Sot në Prishtinë nuk po ndodh një konflikt mes Prishtinës dhe Beogradit, po kemi një konflikt për sovranitet, jo sovranitet nga Serbia, se sovraniteti nga Serbia Kosova e ka fituar, po për sovranitet nga Perëndimi. Mm-hmm. Dhe ajo çfarë rrezikon Kosovën dhe Veriun është konflikti i Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ja? Veriu është i rrezikuar vetëm nëse largohet Perëndimi, jo nëse largohet Albini. Që t'jemi shumë të qartë. Kosova është e rrezikuar nga lufta vetëm nëse largon Perëndimin, jo nëse largon Albinin. Ja? Kufijtë e Kosovës sot janë të garantuar. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë dje deklaroi që nuk do lejojmë Republikë Serbska në veri të Kosovës. Asociacioni do të jetë brenda parametrave të kushtetutës së Kosovës. Nuk ka ndarje të Kosovës, nuk preket veriu Kosovës dhe këtë nuk e garanton asnjë. Je pjesë e grupit që besojnë se nëse Kurti nuk reflekton në një kohë të përcaktuar nga ndërkombëtarët, KFOR-i merr drejtimin e veriut. Ky është lajmi më i keq i mundshëm për një arsye të thjeshtë, sepse nëse nuk do gjendet dialogu mes Prishtinës dhe Washingtonit, mes Prishtinës dhe Berlinit, mes Prishtinës dhe Brukselit, nëse Kosova nuk do t'i rikthehet dialogut, mund të kemi një variant më të keq për Kosovën. Dhe varianti më i keq nuk është që Serbia do të marrë veriun, por Veriun do ta marr Perëndimin, që do thot vendoset një protektorat ndërkombëtar në Veri, ku qeveria e Kosovës nga ministra deri te Albini mos shkelin dot. Pra ti kërkohet pasaport për ty. Dhe ky është lajm i keq. Tumbasësh tokën tënde. Ky është një lajm i keq, sepse ne duam dhe dëshirojmë që qeveria e Kosovës të ketë sovranitet të plot. Shteti i Kosovës të jetë sovran, pavarësisht mbrojtjes së palatëve. Nuk duhet të kemi enklava, apo të kemi geto, apo të kemi zona të tipit të Palestinës, që gjithmonë të jetë një gozhë në sovranitetin dhe pavarësinë e Kosovës. Unë nuk dëshiroj që të mbrij kur aty, nuk duhet që Kosova të ndëshkohet, kjo është një ndëshkim për Kosovën, dhe jo një ndëshkim për Albin Kurtin dhe qeverinë e vetëvendosjes. Përballë një ndëshkimi të Kosovës apo Albin Kurti, unë do zgjidhja të ndëshkoj Albin Kurti, jo Kosova. Prandaj duhet lobuar fort që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ta ndajnë këtë gjë dhe për hir të një kapricë të një individi mos e ndëshkojnë Kosovën.